Afrimi i fundit të vitit shkollor shënon edhe periudhën kur nxënësit janë në gjendje të tregojnë atë që kanë mundur të mësojnë gjatë kohës që kanë qëndruar në bankat e shkollës. Disa e shprehin talentin e tyre në konkurse të ndryshme të shkencave, ndërsa të tjerë i drejtohen galerisë arteve ku dhuntin e tregojnë me punimet e realizuara në artet figurative. Në një ekspozitë të çelur këto ditë dhe që do të qëndrojë hapur deri më 11 maj, nxënës të ndryshëm kanë sjell edhe risin e realizimit të filmave vizatimor. Fëmijët kanë konkretizuar fantazinë e tyre duke përdorur edhe format bashkohore dhe më moderne të artit. Pjesë e ekspozitës janë edhe piktura të shumta, skulptura lëvizëse me erë, kukullat e të tjerë. Ndryshe nga një ekspozitë tradicionale arti, kësaj radhe organizatorët kanë mundësuar edhe shfaqjen e filmave vizatimor me metrazh të shkurtër. Kemi për herë të parë në Shqipëri filma vizatimor të bërë me vizatimet e fëmijëve, nga klasa e parë deri në klasën 6. Dhe klasa 7 deri në klasën 10 kemi filma me animacion. Ku do shfaqen për natë, shfaqen nga 2-3 filma të ri deri të enden në datë 11 maj, ku do jetë ekspozita e hapur. Në ekspozitë janë të ekspozuara gjithë projektet vizatimet e fëmijëve që kanë bërë për sa i përket filmit. Dhe pjesa tjetër e ekspozitës janë pikturat lira, me dramatikë të lirë, por edhe këtu ka një të veçantë sepse punohet natë për natë live, pra ato fëmijët do pikturojnë live në galeri. Në këtë mënyrë, shkolla bëhet jo vetëm vendi ku nxënësit mësojnë, por edhe një forum ku ata të shprehen lirshëm dhe tregojnë arritjet e tyre në fushat ku fëmijët janë më të zot. Kjo ka bërë që nxënës të shkollave të ndryshme të Durrësit të fitojnë çmime në garat dhe konkurset rajonale dhe kombëtare që zhvillohen vazhdimisht gjatë vitit shkollar.